Xhel që Allahu të na bon aktiv, të na i dashuron ibadetit. Ani se zemra s'ta don. O valla ani se shpirti s'ta don. Se pasha Allahu nuk njoh njeri as ibadetxhi që ja ka dashtun ibadetin. Edhe pse se kanë kanë shejtan. Ama rezisto një dy ditë, tri ditë, 15 ditë. E di se si i përqendrum namaz. S'ka problem, vazhdo. E di pse qaj që pengon valla, billa, talla ka me hik pi ti. Rezisto. Qëndro, qashtu që ka thonë Allahu. Medito se kije para vetes Zotin tan. Veç kaq. Ani se merr vesh Kur'an. Ani se s'e kupton. Rezisto se ke me arrit. Ke me pa që bile ka me ardh çaste dhe kohë që shpirti dhe zemra ka me të kërku. Qata që s'e dojshin fillim, apo? Shti të mungohen. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na ringjallë zemrën. E nëse s'e që ajo që pe kërkoj, thuj o Zot, ma ringjall zemrën, se ti je i vetmi që i ringjall të vdekurit, për shkak se zemra ime ndoshta ka vdek. Allahu nuk zhgënjen. Allahu nuk zhgënjen. Mirëpo Allahu ka qejf të trokiç n'derë sa ma shumë. Allahu ka qejf të ndëgjoje zanin tan. Allahu asht përmallu për ty se Ai ta kishte çel derën parandi. Ka qejf të ngoje ma shumë zanin tan. Të ndëgjojnë dhe melekët lart se ti vërtet je.